Si e tham, shumë çështje për të diskutuar në këtë pjesë të Studio Live që lidhen me politikën. Do flasim edhe për vendimin që ka marrë ditën e sotme Komisioni Mandateve për mandatin Olta Gjaçkës, përveç asaj që lidhet situata më e fundit në Komisionin e Rithemelimit. Avokatit Albin Qirin e kam në studio, Besar Logun nga Partia Demokratike, faleminderit të dyve, dhe Genc Burimin, drejt për së drejti, analist koleg. Genc, përshëndetje, faleminderit. Po, përshëndes. Avokat, po e filloj me ty fillimisht, ndalemi pak tek rikthimi i gjyqtarit Gjingjoni, por tashmë në petkun e politikanit. Kush është Gjingjoni, fillimisht, ndoshta për ata që nuk e njohin? Jo, në fakt, është lajm i keq. Lajm i keq, sepse ne kemi 30 e ca vjet që themi që kemi të pistë politikën shqiptare dhe duhet të pastrohet ajo, edhe nga ana tjetër themi që pastrimi i politikës shqiptare, do të në radhë parë do të bëjnë me votën e tyre shqiptarët, por mbi të gjitha do të bëjnë prurjet e reja që duhet të vinë, me qëllim që kjo klasë e vjetër politike, 30 e ca vjeçare tashme, e cila në çdo lloj pikpamje, do të thënë është kalbur, kjo duhet t'ualeri vendin alternativave të reja, jo thjeshtë vetëm moshës së re, por kur them alternativa të reja, njerëzve që janë të pakorruptuar, intelektual të vërtet, njerëzve të përgjegjshëm për interesat e Shqipërisë dhe të shqiptarëve, njerëz me vizion europian, dhe në këtë aspekt, do më thënë, duhet qëmtojen mirë gjithë ata që kanë mbaruar studimet këto vitet e fundit, po saqërisht jashtë Shqipërisë, në vendet perëndimore, në vendet e fuqishme, perëndimore dhe kanë një arsimim të qëndrushëm edhe të mirë perëndimor, por nga ana tjetër themi dhe që sistemi drejtësisë do të jetë ndikues, sepse nëpërmjet luftës kundër krimit organizuar, kundër korrupsionit lartë shtetëror apo korrupsionit në përgjithësi, dashur pa dashur, ky krim që ka qenë dhe është i lidhur edhe sot me politikën, do të ndikonte në pastrimin e politikës shqiptare. Dhe në një situatë tillë, pra, të futësh në politikën shqiptare njerëz që janë përfolur dhe jo fashëteme, po janë përfolur me të drejtë si të korruptuar në sistemin e drejtësisë, por që përfituan nga mënyra se si është ndërtuar ligji dhe dhanë dorëheqjen me qëllim që të mos si në nështroheshin procesit të vetingut, se po ti në nështroheshin ati procesi, jo vetëm nuk do të ishi në sistem, po pastaja edhe do të kontrollohej, edhe do të shkojë deri në fund pasurive të tyre, se si e vunë, me çmjet e vunë, edhe i kanë deklaruar si kanë deklaruar, dhe mbi atë bazë pastaj edhe do niste procedimi penal, si që është nisur për disa prej tyre, apo si që do niset për tjerët që nuk kanë nisur, atë kjo e ndërlikon shumë çështjen. E dyta, kjo mënyrë të vepruari dhe të zgjedhuri, në fakt, edhe nëse ka patur më parë hamendësira, ose ka patur thashe theme që gjyqësori shqiptar është i kapur nga politika, që vendimarja e gjyqtarve është indikuar nga leadershipi i njerës parti apo tjetërës, me këtë akt që ka bërë foltorja, duke vendosur në qarkun e lezhës Gjingjonin, e për ligjën që ka të bëjnë, do më thënë, me një ish gjyqtar, i cili ka qenë kokë e kemb i kapur nga Berisha dhe foltorja ti, dhe një ser gjyqesh që kanë qenë të kontestuara, edhe që janë edhe sot kontestuara, dhe që një pjesë e tyre por i shikohet, dhe që i ka gjukuar Gjingjoni, këj pas ka bërë politikisht, sepse pas ka qenë vegl e Sali Berishës dhe e partisë ti. Cilat e në të gjyqe? Po nuk është një dhe dy, duke filluar dhe me kolegjin zgjedhore tjera, janë shumë qeshtje i ka kaluar në përdorë, edhe si gjyqtar i shkallës par, po akoma më keq pasaj kur ishen gjukatën e apelit. Po, Logu? Në lidhe me me Gjingjoni, me Komisionin e Rithemelimit. Për hirë të vërtetës, Zoti Gjoni është një figurë me ngarkes, Partia Socialiste... Ma di edhe me ambasadën Amerikane, duhet fiksuar, pra duket sigur është edhe kashiliku që bënë Zoti Berisha dhe me ambasadën. Prandaj thashë, është një figurë që mbartë ngarkes, Partia Socialiste ka atakuar atë si në periudën kur ajo ka qënë në opozit, ashtu dhe kur erdi në pushtet, përveç atakimit politik
nga një parti politike, Zoti Gjoni ka pas dhe atë përplasin me ambasadën amerikane në lidhje me kontratën e duty free në aeroportin e Rinasit. Dhe teorikisht për sa kohë kemi një përplasje të tillë që u reflektu dhe në publik, praktikisht mund të kemi edhe një përplasje konkrete apo mundet dhe të jetë shpallur non grata apo refuzuar viza se përgjithsisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës kur ju cenon interesa qoftë dhe të investitorëve të tyre, nuk është se tolerojnë shumë te kjo pjesë. Ka dashur edhe me herë, zoti Gjoni, të futet në politikë, në fakt te PD-ja, por ka qenë deklarata ambasadores Kim që ndoshta e ndaloi apo jo. Ka qenë dhe vullneti i zotit Basha, se duhet thënë, që një kategori të caktuar personash nuk është se ju dha shumë hapësirë në listën e deputetëve. Fundja më mirë një jeni shersh se sa një njeri që të mbart një ngarkesë dhe të sjell konfliktin dhe në Partinë Demokratike. Shtetet e Bashkuara kanë bërë qartë që në kryet herës në qofë se Partinë Demokratike e merë drejtimin në Sali Berisha, ne sërisht do të majmë të njëtin qëndrim dhe me këtë subjekt partjak. Pra, qëndrimi është shumë i qartë, ashpërsia ndaj elementve të cilët minojnë demokracinë dhe personave tjerë ndimës të tyre, është konsistent dhe nuk është se do kemi ndonjë tërheqje nga ana e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Nga ana tjetër, kjo i bën mirë Partisë Demokratike, se të tilla kandidaturash bëjnë që kandidatet e Partisë Demokratike të diferencojnë. Deri tani ne kemi një konfigurim në qarkun Lezhë, për më tepër në qytetin e Lezhës, kemi Gjin Gjonin nga rithemelimi, kemi edhe Pierin Dreu nga Partia Socialiste. Kështu që ato janë një, si ta marrësh, ku di unë, një kokër mollë të ndash në dy pjesë dhe nuk është se ka në ndryshime njëri tjetrin. Kështu që nga njëra anë është lajmi keq për qytetarët e Lezhës që do përfaqësohen nga figura të kontestuara, po nga ana tjetër në planin makro është një lajmi mirë sepse po provohet ajo që ka pretenduar Partia Demokratike që këto janë një sistem i investuar për 30 vitesh, i cili ka zgjatimet e ti jo vetëm në drejtësi, por dhe në ekonomi, dhe në media, dhe në çdo fushë të jetës. Doja ta korrigjoj pak zotin Beqiri që realisht kjo provon që zoti Gjoni ka qenë në ndikimin e politikës, por mos të harrojmë që dhe deputetët e Partisë Socialiste në kohën e Nanos lanë mandatin e deputetit dhe morën mandatet e tyre, kapën gjykatën e lartë apo gjykatën kushtetuese. Pra, është ajo shkolla vjetër politike në këtë vend që nga deputet bëj gjyqtar dhe tani po kemi atë të fundë. Kjo të regonë sa e rëndësishme është që duhet bërë reforma ndrejtësi. Pa diskutim. Po shkojmë një herë të burimi. Burimi, si e ka parë këtë zhvillim? Do flasim dhe për çështje tjera, por t'i marrim pas hapi. Po i marrë të dy, fillim me logun dhe pastaj me avokatin dhe pastaj përgjithësi. Si është me logun që, edhe me avokatin që shqetësohet që nuk i lihet të bëjnë të bëjnë të rinj, që kanë njerëz, si tha logun, ka 30 vjet në debatin publik, vëre që zoti Basha është ka qenë ministër para 20 viteve. Kështu një Shqipëri është, nuk është vetëm ky gjyqtari një fjalë, po të gjithë janë politikë që prej 10, 20, 30 vitesh. E parë. E dyta, përsa i përket rastit Gjin Gjoni, kam dy vërejtje. E para, edhe një herë, shikoni të trastit madhe që nga bën Amerikanët, duke nga impozuar një ligj amnistie, që ligji për reformën drejtësi, mi afton të thoshe që unë ja bëhë një drejtësia dhe nuk heto është më. Falem dirita, Amerikë. Të donit juve? Gëzojnë. Pra ligjërisht nuk ka problem, po thua, apo jo? Më së më thoni nga një anë, rokët Amerika, dhe kërë Amerika ju thot që bëri ligjën tim, që ata që më kënë vjedhur, që më kënë falur... Po të largoshe me dëshirë nga sistemi, nuk do në ligjërisht, po. Dhe njëherë, zgjedhë i krahën tuaj, gjenë zburimi zgjedhë krahën me parimit, se asë me Berisht, asë me Ram, asë me Drekja të qytarën, parimit, të gjithë që në gjykimit,
gjengjoni bashkë me gjithë tjerët. Për saktësim, Zoti Burimi, ajo hapsirë në ligj është e vërtet që kush jep të dorëheqjen i shmangej hetimit administrativ të vetingut, por qëllimi që u vendos, pamjet parë duket sikur i është lënë një derë hapur dhe të ikin korruptuarit pa ndonjë penalizim, ajo faktikisht ka qenë një valvul që jep të ritëm procesit të vetingut dhe pastrimit të sistemit drejtësisë. Dhe po të shofësh... Po nuk shpëton dot, se ka dhe mekanizmat tjera për të mos shpëtuar. Mimi, në planin administrativ, thënë. Administrativ, dhe dojnë bëhë, di kalzim, dakord, nuk është. Po në planin administrativ nuk është se Amerika amnistoi të korruptuarit. U mendua nga grupet, nga ekspertët nivelit lartë, që tishte njës tipë tjep të ritëm procesit të vetingut, të pastrimit të drejtësisë. Shkarnoloj justifikimin, Zotë Logu, flet me një gazetar në Perëndi dhe me një historian. Imaginon ti Amerikën, anglosaksonët, fitues të luftës së dy botërore, ti thonin, atyre nazistave që me dëshirë jepnin dorëheqje nga administrata dhe mbrapa nuk do gjykoheshin. Është thjesht intelektualisht, moralisht e pa imagjinueshme. Të gjë botën në Shqipëri. Prandaj sot, mos hajdini dhe diskutoni. Është kapitull i mbyllur. Tek neve ndodhet shturb. Së dyti, mos bëjmë tani një fortunë në një got ujë. Gjoni nuk është zgjedhur. Berisha nuk ka fituar zgjedhjet. Mua problemi më shtron sot jo një gjengjon që mund bëhet deputet në 2025-ën, por më shtron problem sot një Olta Gjaçka që vazhdon ende është deputete. Një fitërsim pronash. Po pse ka përcjell kështu? Po të mbaroj me Gjinin një herë dhe pastaj të vazhdojmë ande edhe te Olta. Po të mbaroj me Gjinin një herë pastaj. Po pastaj edhe ti më një herë ikë. Po mos ikë, po qëndroj çështjes. Dhe një herë unë sigurisht. Ka ai në Tryezna dha për Gjinin. Të mbaroj me Gjinin pastaj hidhe Voltën. Unë them sot rreziku janë këta që ushtrojnë pushtet. Kur din ta nesër, me një në ta nesër. Ai Bujar Çela, prap deputet. Sot Buqi në pronë e tij ke dy të vdekur, babë birë. Pra dhe një herë, një televizion, unë gjenë të gazetarë, dhe dhe thëmë shqiptarëve, ja ku është problemin sot. Nuk është shqiptarët sa bere ka përzimin ti, nga Gjini, e vajtjet e Kolta, e muarën vesh, thanë, o Burim, mos ndryshof shkur. Këtu që ndërën, atë logore, edhe vazhdo, baj ison në non gratës, se t'ka hije. Vazhdoni ujku, qakarë, e keni sot, vazhdoni juve, të dhash, dhe pa Amerikanët, ligji Amerikanët thamshëm, kjo sot e bëqë gjinë gjonin në mënyrën më legale në botë, shkoj edhe për para qitet, ju e bëtë të ligjë, ju pra Amerikanët. Ore, je dakord ti njerë ti e pranon atë gjinin atje kryetar të qarku të foltorës kaq vetëm, me dy fjallë. Unë sot mendoj se flasë me një avokat si puna jote, që ka si Bibël shtetin e të drejtës. Edhe në një shtet të së drejtës, për aq kohë sa një person nuk është i dënuar me vendim të formës së prerë, çdo kush ka të drejtë të paraqitet në zgjedhje. Kjo gjë i jep të drejtë një fashisteje, si Marine Le Pen, të dalë në zgjedhje. Kjo gjë i jep të drejtë një fashisti, si Donald Trump, që kryej Kapitolin të dalë në zgjedhje. Kjo është shteti i të drejtës. Morali që kërkojmë ne në politikë, Burim, ja një replikë të vogël me tyja. Nuk është ky morali që duam ne në politikë. Dgjoj Burim. Edhe ti edhe unë nuk jemi politikan. Në kuptimin që nuk aspiron as ti as unë për të bërë deputet. Dgjon, edhe duke qenë në këtë pozita, ne duhet të flasim për moral në politikë. Edhe një person ta mbaroj, pritë. Ta mbaroj. Jo, kuti. Jo, kuti e votimit. Jo. Filtri kryesor janë kryetarët e partive. Edhe kur bëjmë zgjedhje ne, punën e parë që bëjnë këto ambasadat e vendeve perëndimore, sidomos të Bashkimit Evropian, na thërresin edhe na thonë 100 herë, kujdes me kandidatët. Kujdes kandidatët janë të përfolur. Kujdes me ata që janë pa moral. Kujdes 100 herë. Tani për Gjinin Gjonin, ç'a do thonë ata? Ja ç'a do thonë. Do thonë që o zotri, ti
kur ke deklaruar që vajtë si gjyqtar, e para njerë që je plepaxhi. Do më thënë gjyqtar i plepave. Që ishte turpi dheut e tërëtat gjyqtar të plepave, e qelbë në këtë mënyrë drejtsinë shqiptare, që e ka të ndisën si qesh ka i të korruptuar. E dyta do t'i thoshin, edhe këti kryetarit partis që ja jepë viston elementve t'il, që herdi edhe tha që jam pas trehim, dhe pas trehim vitin 2014, iku me 3 milion euro pasurit të deklaruara. Iku me vilën të kërën hilë, gjingjoni, 700.000 euro. Andere, ku i gjete më zotri? Drejtsinë, ku i gjete më zotri këto ti? Ku i gjete? Dhe ty me të vërtet nuk të kap ligji vetingut se dhe dorheqen, po ka një veting në thonjza moral në këtë vend, që unë element kësaj natyre të përfolur, element që ju filloj dhe çështja penale për mos deklarim të pasurive, por që e mbylli me procedur të prokuroria, se prokuroria, kur do që ti mbylli çështje, thotë, vonohu dhe pak, merë një raport mjekësor, mos u paraqit ditën e parë, mos u paraqit javën tjetër, edhe pasaj thotë, u parashkrua, thotë, e dilë në burgu, sepse ikën afatet e paraburgimit. Pra, një situatë të tilë, kur fiton me procedurat të tila, unë jam dakord që nuk i thua do të këti që ta marrës, të thua që ti e për në burg. Me këte, por aman, që të mos të shikosh sa tjetë jeta, do më thënë, politikës, edhe funksionit politik, edhe marrës e pozitës, do më thënë, që ti kërkosh vot qytetarit shqiptare tjera, sa tjetë jeta. Se ne për gjëra shumë të vogla, edhe dekriminalizimi për i qëron, edhe nuk e afron gjallë të dënuarin e tjera me radhë për gjera të vogla. Një saksim, burimi, të lutëm, dy vjali, se përmëndi Zoti Beqiri në sensin pejorativ, për hirës vërtetës duhet të thënë, ratë parë jërë që ishtë kursi plepave, ishte një kursi avancuar, kishte nevojë sistemi për juristë të rinj. Po mirë, më mirë, dimë ato gjëra. Po vajtëm vetëm simpatizantët, vajtëm me ekstremistët e Partisë Demokratike. Sistemi se të flasim si avokat, jo politikisht. Sistemi i drejtësisë ka patur realisht prokuror gjyqtar me integritet të dalë nga kjo shkollë. Por drejtësinë, pa diskutim që e çelën këto një pjesë të plepave, edhe këto në vazhdim. Po drejtësinë në nivellet të larta, për atë, drejtësinë në nivellet të larta, gjykatë të lartë dhe gjykatë kushtetuese e çelbën ish deputetë Partisë Socialiste që nano i çoi në si gjyqtar atje, ha? Po jo, më jo, ata ishin, për çfarë ata ishin, si ishin? Ata ishin nga më pozitivët, çfarë vendimi të kanë dhënë ata? Pam thonë një vendim, një vendim. Unë po them në vendimet e njëjtë, unë po them në vendimet e njëjtë, ata ishin përgjegjës për qytetarin që ka shkuar në dhënë në gjykatë. Ku vjen me ajo gjykatë? Ku vjen me ajo gjykatë kushtetuese e femia pyet me shok? Ku vjen me? Si me konkurs me bashkim Cakën? Grupi atyre. Ku vjen me? Tani të rujmë objektivitetin. Po kjo është. Dhe këto zgjatimet e nanos në gjyqësor nuk është se bën ai, nuk është se e shndritën drejtsinë, ëh. Or, nuk si gjykata kushtetuese që herdi mrapa e Rustem Gjatës nuk ishte. Si e ati Vladimirit nuk ishte, ajo gjykatë që ti po anatemon. Edhe si kjo që është tani nuk është. Është nivel shumë i ulët që kemi ne vetani. Është nivel çat të mundur skandaloz në emër të përveçëm. Por ne kur skemi sorrën në ham, un po them, kur skemi pulën në ham sorrën në mënyrë se si bëj drejtësi. Zot dalemi shumë gjatë tek reforma në drejtësi. Po nuk e di ka diçka burime se dua kaloj tek Olta Gjashka që ti kishe me qef, po. Si është titullin që vini duke më cektuar në mënyrë komplet manipulative i dashur kolegë. Pse çfarë? Nuk tha që këthimi i gjonit është trahti në shqiptarëve. Tha që Amerikanët trahtuan shqiptarët duke bërë një ligjë që lejon gjonit. Besoj që nga di gjonit në regjia dhe do të regulloj. E kundër ta, e para, e dyta, duat i them avokatin, në vjen kiq për avokatin, që shof për avokatin në internet, shpifje nga më të ndyrat për kohën kur avokati ka qënë në kohën e regjimit komunist. Edhe nuk doja ti merë parasysh ato shpifje të ndyra. Po mos u merë me shpifje ti, ti duhet të merësh me, se ti e i përgjegjshëm, ti duhet të merësh me vendim gjyqi. A ti e thua ti, Dajet Beqiri është dënuar, në një kohë që si jam dënuar,
Nuk e shdënim a i kur ti merë pa fajsin, se ti mund fillosh i procedim penal. Si politizuar që je, Berisha filloj disa procese penale kundër meje, po përfunduan tërë me pafajsi, përfunduan me atë që Amnesty International më quajti i burgosur politik, me atë që Departamenti Amerikan i Shtetit më quajti i burgosur politik, shteti më dëmë shpërbleu për gjithë kohën që më mbajti Berisha në burg, edhe ti tani mos u merr me shpifjet e atia, qatë të më dyja, me shpifjet e e qimi të skafeve, ke vjen si avokat tuaj, e thot jam unë, jam kujtimi, thot, por nuk eshe qimi skafeve, mos u merti me rrugaçërit të tilë, ti meru me vendimet e gjyqit, shiko vendimet e gjyqit edhe vazhdojnë, edhe folë, ti thua që thonë portalet kriminale nuk lënë gje pa thëmë për tyjë, jam bas një emisioni, letë zoti që ato thonë për tyja. Atje një YouTube. Pra dhe po themë. Pra dhe po mosu, merë me ato. Merë me... Ju lutëm, këthemi të tema. Mosë përmë një njërës që nuk i kemi. Të mbaj fjallin arbor. Po. Se që një ide, pra dhe i themë avokatit, që duke qenë ti dhe unë shumë tjerë viktima të shpifjeve në internet, mos vazhon të loj, mos thuaj në mënyrë, ti nuk e gjykatë sot, që thuaj që gjinjoni pas ka një vinë 700 euro. Po ka proces penal, më po të them, teve di unë e di gjithë shqiptarët, u pushua qeshtja e mos deklarimit parave, u pushua me procedur, u pushua. Po jo kështu, sepse një ushqeni këtë makinari shpifjesh. Gjetre që do them, gjetre. Ti e dhuaj... Ore, po nuk mbrojt e pa mbrojt o adezim, merun me dike që ke ku ta kapësh, që ka një gjethe edhe mund të mbash qik pas gjethes. Por aty s'kja zgjithë e ku të mbash, ore, eshe kalpër e gjitha jo, mosu mbani dhe kalpësira. Ka i të mund. Kur bëjnë shpipë për ty, thua që janë shpipje. Kur ti shpipë për ty, thua që e vërtet. Po që është shpipje, më pëthem e shproces. Ate e nëzirën televizion. Eshte deklarim, e ke bërë vetë deklarimin. Që pas ka, unë këtë njëmë, vërën televizion, nëzirë provën që pas ka një vilë, 700 euro. Dhe unë mbyllë këshu si që thotë avokati, pra ka patë të nëse kukërë. Unë s'kotë. Së treti, nga vure qështin avokat në aspektin moral, në që fëse debatin aspektin moral, dhe unë dëshojtë në aspektin moral, në këtë rast, a ka moral sot me këtë qeveri, që nuk ndodhë të ajabë me garantimet plot në botë demokratike, ku 6 ministrat të rëndësishëm, që në regalian për njësh, të 6 probleme dhe rrisim, i brëndshmi, i jashmi, dhe i në botës ka shkuar, i zonës kërëministri, a i ekologjis, a i nuk asë një përgjegjësi. Pa dhe njerë, po e vëmë problemin në aspektin moral? Po mirë më mirë, mos, jo, ore, po ti thua pri nane si me vjerë, unë do fleme mbi lonan. Po lërë që është jo logik, ky njerë, ky person vetë, ky, e meriton të jetë ajo, eshe moralshme, pasaj t'hidhimi të këtë atjerët, po pse të rjejt të bej dhe unë, do më dhe, me ki qenga i pa moralshme, me i du bëndë dhe unë i pa moralshme, po ka logik jo, kjo nuk shkonë mërë, ke gabim shumë. Ka logik, të edhe njerë, sepse dhe njerë i dajetë, shqiptarët, mos i mërë budolejnë, shqiptarët, lëri vetë, ta dënojnë me votë, zotin Gjingjoni, nëse gudzonë dhe shkonë këtë votimin. Ki besim të shqiptarit, ki besim të demokracia. Mirë, se zdoa që ndalemi ka gjatë të zotë i gjonë. Mirë, më mirë, me votë, mor, me votë, por neve në rase flasim për zgjedhjet lira, për zgjedhjet të drejta, e tjera me radhë, në rase flasim që duhet luftojmë fenomenin e vjedhjes votave e tjera, tipa si Gjingjoni, apo ndoj në ngra tjetër që vete merë vota plot, Ilir Meta merë vota se me ato, me atë, korupcion djeshtë zakon që i ka bëra i, me gjithë ato lek që ka i, a i të blenë ty edhe mua, sa do pari mort jemi. Edhe duke qenë kështu, duhet sa filtra që ti ndalojmë ne politike pasër. Kurse ata të pisë të politikës, me që janë të kredhur vetë të korupcion, Sali, u me gjeshi mbytur vetë me gjithë familjene vetë, a i si gjini donë, jemi dakord me këtë punë, po aman i prishpun opozitës, se nesër opozita ti do blesha, do blesha, nuk blen do t'i popull të perë. Për jedhoj do ngele gjithmon pa kicë, për jedhoj do ngele mi gjithmon pa opozit. Këtu e shkjala. Mirë, se duat ka dojtë e tjetër që shë po. Burimi, se duat që të ndalën i ka gjatë të zotë i Gjoni, e diskutuam, ju lutëm, duat ka dojtë e tjetër që shë. Ja thjesh për, ose me odirim, se zgjatëm i shumë të raportin, se se kam e atës individe, kemi politikisht, ju lutëm. Asë një rast, vjede i votash nga opozita, kam lezuar rast e plot vjede i votash nga mazhoranta.
Po. Do të kishte pasur opozita po qit gjitha zgjedhjet, sot ishte në majorancë. Po pra, po atë e kthem unë, po të ket, po të ket gjinëra ndrojmë në të dyja krahat, ka vjedhje, ka të bindur. Kalon tjetër diskutim logu për mandatin e zonjës Gjaçka. Pra pritet vendoset ditën e njëjtë. Çfarë po ndodh? Për mandatin e zonjës Gjaçka është një ping-pong që bën Edi Rama me institucionet mbi të cilat ai ka influencë. Njëjt si me kreun e grup parlamentar që vendos Lindita Nikola të shprehet apo jo, dhe në rastin konkret vendos ajo nëse do kaloj apo jo në seancë plenare. Çështja e Olta Gjaçkës, kam përshtypjen se nuk ka dhe Partia Socialiste nuk ka pse investohet kaq shumë, sepse duke parë dhe hetimet në SPAK në lidhje me investimin strategjik të bashkëshortit saj, duket sikur Partia Socialiste po merr ngarkesë të tepruar. Sipas te cili është shkelja që ka bërë Zonja Gjaçka ose bashkëshorti i saj? Po, marrja e pronës publike, ndërkohë që kjo është... Po, e dinë që ishte publike apo ishte private? Po, përderisa ka një plan biznesi, e di dhe ku do investohet dhe ku do... Pra, ato lekë që do hidhen, ai e di se ku do... No, është aja para një investimi. Por ka diçka, po ta mendosh shumë, pse Partia Socialiste po investohet kaq shumë, ndërkohë që, pra, e thash, hetimet në SPAK po avancojnë sa i përket. Kemi Jorgo Goro në burg për këtë çështje, kryetarin e Bashkisë Simares. Për mendimin tim, duhet parë pak më gjërë. Rama është bërë në një aliancë me Berishën, po ashtu dhe me Metën, po nuk e kanë qef Metën, po janë të tre bashkë, tashmë. Tre këndë që i Bermudës. Pa diskutim. Në një aliancë kundër SPAK. Kur e thonim ne tre këndë që i Bermudës, shumë vetë në nqeshnin, në shqipnin si të pa mundur, mëse që po justifikon me tre këndë që i Bermudës. Koha të regoj që tre këndë që i Bermudës eksiston dhe realisht po vepron. Qëse do këthejmi pas në kohë, Berisha u shpalë në ngrada për dy motivacione. Një korupcion madhor dhe dy minim demokracie. Faktikisht kanë kaluar shumë vite, janë tre mandate të PD-s në opozit, po gjdo kush që mund këtë harru ndo një akt të Berishës gjatë... Dy në atë kohë kur u shpalë në ngrada. Ta mundësoj në periudhen e 2-3 vjeqarit të fundit. Fragmentarizimi i votës opozitare në thelë është minim demokracie. Sepse një parti socialiste me 80, me 76 mandate, është praktikisht një shumicë fort, ta fragmentarizosh votën e opozitës, ta përqash të fusësh në kaos kampin opozitar, ti praktikisht ke bo një majorancë të superfuqishme. Përveç saj, marrveshja që po bënë me majorancën. Sërisht është një minim demokracie. Kemi një PD zyrtare të vogël tashmë, por që po qëndronë si një ishull mes oqeanit. Nuk është thjesht marrveshje politike nderuar, sepse kjo marrveshje mes PS-s dhe rithemelimin radhë parë u reflektu në amnistinë. U prekën personat të cilët janë dënuar me vendim të formës së prerë dhe që sot vuajnë dënimin. Logu, po të këtë debatë, logu. U prekën dhe përfituan nga... Logu, po të kasi kolegi arbërit, po kasi për Gjaçkën. Dole në temë tani tjetër, marveshje, Gjaçkën. Po pra, se thash, jo, os më gjove me vëmëndje, nuk më gjove me vëmëndje. Nuk më gjove me vëmëndje. Mandati Olta Gjaçkës, po pra... është si rezultati ping-pongu që luan Edi Rama me institucionet të cilat i ka kapur dhe ka ndikim bito. Teorikisht, kjo Partia Socialiste po merr ngarkesë sepse hetimi në SPAK ka avancuar. Por pse e bën këtë? E bën për t'i treguar forcën SPAK-u që kjo është me ne. Dhe ne jemi këto. Pra unë e zërova në arsyetim këtë. Lungela, që Olta Gjaçka nuk duhet të mbaj mandatin dhe ajo bashkë me burrin e saj duhet ikin burgas diskutohet, nuk e vend diskutim këtë pjesë. Në një projekt të detyruar... Po nuk më komplekson do të që o burimi, të lutëm. Mirë, më jep do të një përgjigje ti
pse Edi Rama mbron gjashkën, ndërkohë që hetimet në SPA kanë avancuar për këtë çështje? Sepse janë gjithë të korruptuar, është normale. Pra po i tregon muskujt, po i tregon muskujt SPA-kun. Mbrojtja. Dhe në konflikt me SPA-kun janë treshja pankeqe, Berisha, Beda, Rama. Kjo është, unë këtë din arsyetimi. Unë nuk është një shmanga gjashkës. Jo, po këto janë... Nuk është shmanga gjashkës, zotri. Këto janë flasës si falgjore, jo realiteti. Ja të them unë. Kush është falgjore? Ja të shpjegoj unë. Ja të gjom... Deklarata e Diramës që i vëndhirje BKH-s... Ja të gjom dhe njerë. Po shkakton janë në administrat. Mirë, atëre do vazhdoj burimi, apo të vazhdoj unë? E bëjmë e radhë që të digjojmë. Thesh një pyetje, Logu. Thesh një pyetje. Logu, je politikan. Ti je politikan. Do votë. Zotri, minimi i demokracisë... Po mirë më të mbarojnë është minimi... Jo e dëgjojmë i dentuaj. Tani dëgjojmë dhe... Një pyetje, Logu. Ke propozim ti si informacion politik sot për dal nga ngërçi që krijuar kjo majorancë me gjatëshkën? Ke propozim ti? Mirë se e kemi mbra pa këta. Të mbetemi të zërën gjashka. Keni propozim si opozit për të dal nga kjo ngërç i krijuar nga majoranca, nga kjo ngërç i madh politik? Pa diskutim, Partia Demokratike ka platformën e vetë. Kjo në ratë parë zidhe duke mbështet SPAK-un, organ dhe reja drejtsis, dhe në ratë dytë me paketën që prek kodin zgjedhor dhe prodhon një klasë, një elitë të re politike. Kë e ka zgjidhen? Për gjashkën e tha Logu, pra, që duhet shkojnë në burg bashkë me bashortin. Dhe këtë banka avokate. Kjo majoran të sotë e blokon, bashkë. Tani të vazhdoj atë. Unë i thash kolegu tim, se unë e konsideroj koleg Logun, i thash që të mos bëjnë falxhore. Dhe pse thash të gje? Nuk duhet, sidomos ne që jemi jurist, jemi avokat, ne pavarësisht që mund kemi edhe pozicione politike, po kurën e kurës nuk duhet të mbasim sensin juridik. Kur vjen problemit e diçka që është juridike, ne duhet jemi fanatik të saj edhe të shkelim e kem politikën për hirt juridikes. Dhe në këta aspekt, unë them që çështja gjaçka nuk duhet shpejtohemi. Nuk duhet të paragjukojmë, është paragjukim kjo që thatë juve në gjithë të analizën tuaj që betë. Pse është paragjukim? Sepse ja u a themun, sepse gjukata kushtetuse, e shkyrtoj qeshtin e kërkesës partisë, do më thënë të opozitës, e cila beri kërkesë dhe tha që ajo ka konflikt interesi dhe mandati saj duhet hequr, dhe gjukata kushtetuse e mori, e shqyrtoj qeshtjen dhe vendimi i gjukatës kushtetuese ishte duhet vendosi fillimisht komisioni mandateve. Në rase komisioni mandateve merë shqyrtim dhe del me një vendime dhe thot gjashkës nuk duhet hequr mandati se nuk ka konflikt interesi. Atere qeshtja me njëherë shkon gjukatë kushtetuese dhe gjukata kushtetuese arsueton thot ka konflikt interesi apo nuk ka konflikt interesi. Po tha gjukata kushtetuese që ka konflikt, të lutem tani. Kujdat është vendimi gjukatë kushtetuese. Ta themun, po vetëm sot po diskutojmë. Ta themun edhe këtë. Nuk e fut në rendite. Lindita Nikola nuk shprehet për krerin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Kjo është. Po të dëgjova dalje drejt ta mbaroj. Jo. Po ti s'm dëgjove deri në fund. Janë vetët e Edi Ramës. Dëgjoj deri në fund. Kjo është. Pra, do ta shkurtoj komisioni mandateve. Basi të mbaroj komisioni mandateve, pra ta shkurtoj komisioni mandateve, do t'i çoj gjykatës kushtetuese vendimin e saj. Ja hoqja mandatin. Pse? Ka konflikt interesi. Në këtë moment Olta Gjaçka ka të drejtë të drejtohet gjykatës kushtetuese dhe ti thot, ma kanë hequr mandatin, po unë s'kam konflikt interesi. E bën gjykata kushtetuese. Partia Socialiste nuk e fut në renditë, po pse i shmangësh saj? Po si nuk e fut në renditë? Po thuaj pranoj. Po pranoj të parë unë do të pranoj. Po nuk thuhet e dyta para të parës. Po pranoj. Ti do të vesh karrocën para kalit. Po jo më jo. Po shkani që drejt karrocës. Po mirë, pranoj. Pritësh ti të dytën. Pranoj që se fut në renditë. Të dytën është ti. Dhe këtu është ndërhyrja e Edi Ramës. Edhe një herë të dytën. Po kjo për sa i përket problemit, që gjykata kushtetuese mori vendim. Ke merë i vendim ju si komisioni mandateve. Dhe moralin i da jetë. Po dalim, të mbarojmë, o burim. Po do të gjoj të jërë kur të thuash vendimin të tëndi, do të gjoj mësë bëjë shumusin. O le për moralin. Pra, arme, kur gjukata kushtet, gjukata, pra, në rastin konkret, tani, gjukata kushtet su se pruri vendimin në komisionin e mandateve. Kjo vënes,
që e detyroi dhe kryetaren e gjykatës kushtetuese që dy herë me radhë, një herë në Shqipëri edhe një herë në zërin e Amerikës, të thotë që s'ka gjë më të keqe për një majorancë apo për një komision parlamentar që nuk merr në konsiderat vendimet e gjykatës kushtetuese, do të thotë është alarm. Tani komisioni mandateve duhet japi përgjigje kësaj gjëje. Pse evonoi shqyrtimin e kësaj çështje? Ditën e njëjtë. Tani dikush po e ka lënë tani. Por tani ata e justifikuan, qëndron apo nuk qëndron justifikimi, është problem që duhet komisioni mandateve edhe opozita që është brenda atë komisioni mandateve duhet ta thotë me fort zërin e vet, se ata ja hodhën fajin opozitës, se thanë bet juve revolucionin për të përmbysur parlamentin me djegje, me shkatërime të tjera dhe nuk na lini të mblidheshim. Herdhët ju në parlament, do mblidhemi tani. Sa herdhët ju në parlament dhe me njerë u mblodhëm. Atëre, ku është faja këtu që themi neve top tip pongu, pik pongu i Edi Ramës? Se është problemi Edi Ramës e që komisioni mandateve. Komisioni mandateve të mblidhe. Dhe ti nga një anë, do t'jeket mandata, ojtja, gjatëkës, dhe në anë atjetër t'i zvjen komisioni mandateve t'ja heqës. Edhe më ha, edhe më djekë. Mos zbatimi vendime gjykatës kushtetuese nuk është rasti i parë, nuk është vetëm për çështën e mandatit ojtja. Ne po flasim për ojtja gjatëkës, nuk po flasim për gjë tjetër sot. Është për hersin, është për barazinë e votës. Po flasim vetëm për ojtja gjatëkës për momentin. Janë tre vendime të gjykatës kushtetuese që kjo majorancë nuk i përfill, që Partia Demokratike i ka fut në amendamentin për ndryshimin e kodit zgjedhor dhe Alianca PSR i themelim i hodhin kodin. Edhe për sa i përket atij kryetarit të bashkisë atje të Imarës, mos abuzoni, jo u arrestua se vodhi, jo me përonte o zgjaxhës. Po le nuk e dim akoma, nuk e dim akoma. Po nuk e dim, jemi akoma në fazën e dyshimit, e dyshimit për shpërdorim detyre. Shpërdorim detyre. Nuk kemi asnjë vjedhje as për gjë. Çfarë episodi? Ja, atëre do presim. Nuk e dim o ti, kur ndaj thon. Po ja mos ka dalë spa për deklaratën. Po ja them u rastin, pra mos verifikimi i një vule për çështën e AMTP-s. Për cilin? Për cilin? Për cilin? Për cilin? Për çështën e bashkëshortit të gjashtë. Mos verifikim, po gjithsesi duhet shkoj tek burimi. Po burimi? Po. Kishte diçka për avokatin. Ja do dëgjojmë tani burimin. Nuk do bëjmë zhurmusin siç bëri burimi. Po, avokat, i këshilloj kolegut të cilë një pasqyrë të shohësh vetëm, më përpara 5 minutash në debatin ligjonin, ti vuje në prapë të parë moralin. Po, tani, ota gjashkën, vuje në prapë të parë procedurën. Kështë? Unë të vijë aty procedurën, ta mbaroj, ta mbaroj. Më thaj, do bëjë zhurmusin, lërë ta mbaroj. Mirë, po, po, ato që është e kja ligjore, nuk i bëjmë në, unë thash, nuk i bëjmë politike, nuk i bëjmë moralin e ligjore. Ligjore se bëjmë kur? Se bëjmë zhurmusin. Ta mbaroj, ta mbaroj. Kur unë të vijë aty në prapë të parë me Gjonin, procedurën, kur të thoja që një person është të pafajshëm për aq kohë sa nuk është dënuar me vendimin e formës prerë, ti mundore moralin. More lere se s'ka lidhje jo me formën e prerë. Në nuk po themi për gjaxhën, gjaxha s'ka fare, nuk ka fare procedim penal, o zotëri. S'ka fare procedim penal, as burri saj, fare. Nuk ka lidhje me këtë që po thotë, po flet kot. Kurse për Gjonin e tham që ka një vendim pushimi. Pra, është çështja e hapur. Mos bëj zhurmusin, të mbaroj. Zgjidh kampin, jemi shqiptarë. Se fole kot, prandaj. Jemi korrupsionin. Ku ti sot? Sot ke një spak. Jemi shqiptarët apo jemi korrupsionin? Si? Jemi shqiptarët apo jemi korrupsionin? Apo jemi korrupsionin? Është vjedhur. Po ti e di, ti e di fare mirë që deri më sot 100% të rasteve me korrupsionin ke qenë ti, se i ke mbrojtur me flakë me zjarr, kurse un minimumit për korrupsion të lartë shtetëror kam bërë 13 kallëzime që janë, spak, po kallëzime aman. Edhe po që po vazhdojnë edhe që janë procese, kurse ti faktikisht gjithmo ke qenë kundër meje, gjithmo ke qenë kraun e korrupcionin edhe të tyre të korruptuarve të lartë shtetëror. I dajet, të mërojnë, ti e i fort me doptit, kurse janë në pushtet, bëjnë një proces vrana kontit, pse jo, para 500 vitesh. Bëj proces sot, edhe njerëz që dëgjova se fletë një çik. Një proces rana kontit. Ndaj një çik fjalët që ti marrin vesh se ti ke një defekt të folur edhe nuk merr vesh thua. E po kshu jam nga lart, nuk kam asnjë. Po aman, po edhe unë s'marr vesh të kuptoj diçka, po edhe mund. E po kshu jam detyruar. Pse ti bën një proces rana kontit, më para 500 vitesh. Shkoj bëj ti proces. Jo më jo, shqiptarët duan sot
sot po vjen tokar në dhërmi, sot po vjen incineratorët, sot po vjen gjithçka. Sot më lezë zërin ti. Nuk të kam parë më ida e dëshirit. Kam 20 vjet. Po ti beson vetë vërtet ti, ti thua se të besoj shqiptarët. Kur u thua të për incineratorët, të besoj thua ti. Po mos e kam parë një herë. Po lëre Derzi incineratorët, një incineratorët, është sa një 100 e Çes Dias. Incineratorët janë sa një e 1000 e Alp Petrolit edhe e Armos. E të tjera e tjera. Ama duen e duen. Pa tjetër, por ama të mos e bej si kur eshte mizën edhe le bualin. Fokër bualin në rrath parë, pasaj mizat të tu i kemi, mizat i ngordi me një qikë sprajt. A dhe fjallin apo jo, Arbër, edhe njërë, të mbërë. Burimi e ka. Ti tregon muskujt me ata që kanë rënë nga pushteti, nga fiqiri. Tregoj muskujt këtyre dhe sot kanë 10 vjet në pushtet. Gjithë kombi i shqiptar, po llahtariset, vetëm ti sot nuk ke jo. Kë më të vogël. Jo, e ke gabim. E ke gabim. Po shkon me brodë ota gjatë. Për gërdecin sa për djenin tënde, për gërdecin. Jo, të terbej fajtor Saliun e tjera me radhë, po unë bej fajtore dhe them që për shpërdorim dhe tyre e tjera duhet vej dhe Pandeli Majko. Se e ka njësu dhe i sa gjera si ajo. Dion, unë e kam bërë kalzim penal për ullësi manjën tani që eshën pushtet edhe ja kam qërë spakut. Dion, je largë me mua, nuk afrojsh do. Nën drejtor që të pashkisë të janës nuk habitështi, 5-6 ministra nuk habitështi, e janë. Mi të konti morali shqiptarëve ti, të konti morali shqiptarëve, po cili kërë misër në botë, zdo kërë ishte dhënë dërheqen, more. Gjasht ministra. Po që e që një dhje ka kjo? Gjasht, një përgjës, që një dhe ka, po kërësh morali. Ose zgjithë morali, ose zgjithë përshedurën, po zgjohë e përshedurën... Po që lidhje ka kjo se je hajduti, je hajdu do vesh në gjyqë. Do mbaroj gjyqe, do meret vendimi, do shikoj. Atere, kur do veshri gjyq, do shikoj. Qa përgjësi e ka njeri, qa tjetri, dhe në rase hajduteria jote, ka hardu se jesh len shteg nga zvendës kryeministre, nga kryeministre e tjera merad, atere, do ikë dhe kryeministri, o do jabi dorheqen, o do jetë bashkëpuntor, bashkëpete, në rase ka bërkrim. Por të flasësh, të flasësh për këta që po gjukohen, po hetohen, dhe partia e vetë thot meri, thot, gjukoj, hetoj, edhe dënoj pa pikën e mëshirës, dhe ta krasosh me regjimin obskurantis kriminal të Sali Berishës, që e zë me preshëdor i lirë metën, ja 700.000 euro, i merë në sytë tërë shqiptarve, edhe vetë edhe i thotë gjukatës, e shi imi, po hatë darë kun me te, hiqa një vizën, qojeni të pafajqën, nuk ndodhë me në Shqipëri. Kjo nuk ndodhë me në Shqipëri. Ti në vend që këtyre tani, që i lëshojnë të vetët edhe i thonë që para përgjegjësisë penale tërë barabartë, ti tani këta u thua që pëse si mbroni si Saliu, pëse si mbroni si Ilir Meta, po ti mbroni të jenë në regu. Kjo është filozofia jote. Arbena Meta i bodhe i më dykë duart e kënë zitë është trejnë politikë, rahatë. Ota Gjaçka, që të merë tokë ty me burën e saj në bregdet, tokën tënde ti me qiptarve, ti nuk e dërzonë drejtësisë. Ku ti të korë moral ti? Po se dim, nuk e dim akoma. Nuk e dim, se jemi në fazën. Jemi asë të tek dyshimi arsyshëm, s'kemi vajtru, se dyshimin arsyshëm e mërë prokuroria. S'ka vajtru akoma prokuroria, asë të kolta gjaqka, asë të burri saj. S'kan vajtru. Pra, mos folk para kohë, u për te janë, që mos klasin para kohë. Po e basë në dhe bashkë të entën. Betemi përsërit e arrestimet. Logu përfiloj me ty, arrestimet e disa ish drejtorve dhe drejtorve aktual në Bashkinë e Tiranës. Si keni parë ju si Parti Demokratike? Arrestimet nuk janë gjë tjetër veç se shtrirja e korupcionit të kësaj mazhorancë dhe mendësia në drejtimin e shtetit dhe institucioneve në çdo nivel të saj. Kemi drejtor qendror të arrestuar, kemi drejtor lokal të arrestuar, kemi ish ministra në procedim, kemi ish kryeministra në arrati, pra nuk bënd do të një dalim, thjesht drejtorët e bashkisë kanë marrë rogën në një institucion tjetër. Është i njëti nivel hajdutës, i njëti e njëta mendësi,
Po që është më rëndësishmja, që duhet të gëzoj opinionin publik, nuk kemi thjesht vetëm disa hajdut prapa hekurave, po kemi dhe një grup të strukturuar para politik që manipulojnë vullnetin e zgjedhësve. Të gjithë këto janë krye patronazhistët. Dhe të dalë Erion Velia me Edi Ramën, thënë, hëngrën fiqe molle, darda pas shpinës time, nërko që Edi Rama i drejtohe i personave ndryshëm që ta di dhe numrin e targës, thëmë si pasens bën. Pra, në rastin e drejtorve ti të korruptuar, patronazhistët nuk e pas kanë njoftu që këto abuzojnë me pushtetin, dhe në raste të tjera, ato din dhe numrin e targës, numrin e këmbës, e tjera me radhë. Mu më bëm përshtypje diçka, niveli në cilin mënyra se si këto kanë abuzu me pushtetit. Kam përshtypjen se kur kthehet diçka në një sjellje, kthehet në fenomen, shumë kemi drejtorin ARSH-s, jepte tendera kompanisë vetë, drejtorët e bashkive, ngritën një kompani dhe jepnin tendera kompanisë vetë. Pra një shpërdorim detyre në mënyrë kështu hapur fare, do më duke shkel ligj me dyja këmbët. Nuk e kanë vullnetin më minimal. Është vjedhje, o logu. Është përdorimi, është vjedhje e pastë, është përdorimi. Po pra, jo se duhet dalë tjetër kund. Unë dy është kur jep një fursë fëmijës tonë. Duhet ju bëj një... Jo, se e mbylla, e mbat plutëm. Jo, vazhdo. Pak duhet ju bëj një akt të ekspertimi mjekoligjor. Që të kërë edhe një profil të këti drejtorit hajdut. Do më thënë, ore, ky ka probleme mendore, që bën këto, është në efektin e narkotikve, i ka thënë titullari ti, ka rraf shpallat që drejtsinë kemi në ecë e kapëm, pra në qëfar kushtesh i jep tendera kompanisë të ndërë, zotri, do mësë është qëmënduri, e kuptonë në qëfar niveli ka rritë vjedhja? Po fakti, logu që arestojnë, do thotë që majoransa nuk ka dorë të spak apo ka? Se kështë dhe diskutim tjetë. Unë kam bindjen time dhe unë mbroj këtë bindje dhe do i qëndroj dhe në fund që spak dhe GKKO janë investim Amerikan dhe kjo retorika e Berishës dhe segmenteve të caktuara që kanë ndikim Rama, zyrë e Partisë Socialiste e tjera me radhë, nuk qëndrojnë. Është i vetmi institucion që gëzon integritet profesional dhe moral në shoqëri. Dhe kjo reflektohet dhe në sondazhet e bëra, ku SPAK dhe GKKO janë dy institucionet që gëzojnë mbështetjen më të lartë në opinionin publik. Dhe si të tila ato duen bështetur, si të tila ato po japin efektet e para, raportimi i, se edhe medet nuk i dhanë shumë zë, raportimi që bëri Zoti Dumani para KLP-s, tha disa të vërteta të frikshme, ullërice, ullërice, a i ju drejtu KLP-s, kemi nevoj për staf, KLP-ja nuk i qonë staf, se duke pas staf është një spak më rezultativ. Edhe nga smuon atë ditë me sa pash. Pa diskutim, antarë të KLP-s i drejtohen, ore, mos përktheni në shqetësim për shoqërinë, për cilën shoqëri. Këto përktheni në shqetësim vëtëm për hajdutët, për zyrtarët e lartë. Kene i shqetësim nga spaku? Ti si arbër? E tha, jo, unë s'ka. Unë si besar shtuar, zero shqetësim. SPAK dhe BKE, Edi Rama thot, po në shqetësoni zyrtarët. Shkon BKE, shqetëson. Kush zyrtarën? Qësë unë kam zbatu ligjin? Jam korrekt me ligjin. Kam zbatu. Qa në këtë do më shkaktoj BKE jamu? Pra, është të dhënat raportimi që bëri SPAK, që kemi nevoj për burimin njërzore dhe KLP-ja nuk e mbështet. Ma dhe dhe të sa deklarata kundra policisë. Që zyrtarët lartë të policisë shtetit bashkëpunojnë me krimin e organizuar. Që kemi nevoj për ndryshimin e ligjit se nuk kemi siguri për të ardhmen tonë se qa do bëhet me këto. Sepse po godasin e nivele të frikshme. Si të krimit organizuar dhe të klasë politikë. Ja se e mbylla. Të këtë shqiptari. Qa është KLP-ja? Shpjegoj shqiptarëve, qa është KLP-ja? Ti flet në mënyrë teknokratike, jargon. Kush? Respekt shqiptarëve tjesh. KLP-ja është farë, që është teknokratë? KLP-ja, indëruar zoti Burimi, është qeverisja e prokurorve, që ka marrë disa kompetenca nga ish prokurori përgjithshëm, pra në kuadrin e decentralizimit të organit të akuzës, është një organ kolegjial që përbëhet nga prokuror karriere, nga... Gjukatës i prokuror me për të dhe shkurt. Nga kategoria e avokate, qoqëri civile dhe pedagogve.
mos bëj tezë. Po pra, dhe një pjesë e tyre, janë nën influencën e Partisë Socialiste, çka u reflektua dhe në garën për krehun e SPAK, ku një grup i caktuar antarësh KLP-sh, KLP-e, votuan dhe mbështetën kandidaturën e Edi Ramës. Jeni në kontradiktë me idetë Beqirit. Logu, logu. Partia i ka ashtu ata. Logu, logu, logu. Logu, logu, logu. Logu, logu, logu. Logu, logu, pse jam të sërmi drejtë fundit, po. Jeni në kontradiktë plot. Sa po the që segmente caktuara nuk kanë besim këtë drejtësia. Unë vjen pjesë këtë segmente caktuara. Ti sa po e the që KLP-ja sot është influencë? Si do ti që unë kemë besim këtë drejtësia, kur ti vetë e pranon që KLP-ja është në influencë? Po apo jo? Po apo jo? Çfarë është KLP-ja? Mos është në stratosferë, mos është në hënë. E di pse është në influencë. E di pse është. A e di pse është? Nuk ka bësi. Sepse Berisha me Metën dogjën mandatet, e kishin garancinë në ligj komisionin Gjogjo, komisioni ad hoc, pa gjo të një burse, e hove Helmin, gjo e tani, komisioni ad hoc që ngrije për seleksionimin e kandidaturave, ndaj 50-50 mes majorantës dhe opozitës, filtri parë, filtri dytë, duaj me shumicë të cilësuar që të kalonin parlament, garancia dytë për opozitën, por jo, Berisha Meta, vazhdu në pazarin e tyre tradicional, unë të lejtë drejtsin, ti mos më godit, prandaj u doqën dhe mandatet, dhe prandaj ndërhyri, dhe Amerika, njohu atë parlament gjysmak, vetëm mos të shkon të skema e trekëndshit Bermudës dhe në fund. Kjo është KLP-ja, por fatmirësisht kanë mandat. Kanë mandat dhe të gjitha këto eksponent në ndikimin e Partisë Socialiste shumë shpejt ju marron mandati dhe ikin. E pa aktualisht në të bëni, kjo është. Apo ka me gjarë me një spaske nuk ka dhe shumë ko. E para, kjo është normal. Jo e kamë konkluzionin për logun, konkluzionin, imi. Pra, aktualisht kanë të drejtë. Doja të zia për të fundin, për dashka ta, mirë. Pra, kanë të drejtë, kurse një drejtësia sot nuk është funksionale. Kush? Se për nuk është funksionale. Me qëtë KLP-ja. është për zotë rinë spake në GKO, është. Nuk e bëm do të pisatë. Këto dy organe nuk i bën dot pis. Sa do të ketë influencë politike që nuk i bën për KLP. Po e kam për KLP, mos u thuaj se kam për SPAK. Po the që KLP-ja nuk i e bëri më njerëzore. Sa po the që KLP-ja. Jo, nuk e kam për SPAK, un fare kam për KLP. Tani këto struktura, siç është KLP-ja apo KLG-ja, madje edhe gjykata kushtetuese, edhe inspektori, kryeinspektori i lartë i drejtësisë, etj. Këto pak a shumë janë politike. Kështu që ato politika i ka, politika i qoj, e mëroj, i berj, e tjera më radhë. Pra drejtësia nuk funksionon. Kështu që ndikim aty, do më dhenë, të dy akrat kanë. Si pas numrit që kanë brenda saj. Jemi dakord. Se bje fjalla, foli Dumani aty edhe tha arritjet, ata që ishin pësës nuk undien. Por a i baze që ishe i pëdës a ju hothe dhe nuk i la pyëtje tjera nga svoj sa mundi. Që që edhe aty brenda praj janë këto, por unë do një të thoshe me dy fjallë, Arbër. Nuk është problemi... A i që nga sërën zotin Dumani, pra që bëri pyrë të... Po baze, po i pëdësa i... është i pëdësa, po nuk e dija. Po, e di logu. Pra, problemi është këtu. Pra, dhe që disë pyrëtje pak të qudishme... Problemi është këtu, në 30, edhe këtyre drejtorve, edhe këta drejtorve të bashkisë që janë arrestuar tani, apë dhe tjerë që do arrestojnë esër, apë dhe këta ministra që janë arrestuar, apë dhe këta kryetar bashkije që janë arrestuar, apë që do arrestojnë tjerë në esër e tjera, i përkasin një sistemi korruptiv që e ndërtoj në vitin 1993, se 92-shin ende se kishë marrë do të vetën mirë, Berisha e futi dhe pasaj filloj me Drurin e Arës, filloj me Gjonë me Gojin, e filluan, do më thënë, korupcion pas korupcioni, e korupcion pas korupcioni, dhe ngritëm në artë si sistem korupcioni këtë vend. Përjedhoj, edhe kur ndryshoheshin qeverit, edhe këto që vinin që thoshin jemi me duar të pastra, do më thënë, i lanin duar, po pasta i be shpis, laj prap, edhe këto janë përzjer, edhe kanë berë, edhe këto korupcion. Qoftë qeveria e dytë e Nanos, bie fjala, që ka patur korupcion edhe ajo e ndëshkoj, qoftë dy, do më thënë, qeveria sidomos e dyta,
e Sali Berishës e 2005-2009 nuk ishën e qamjet i madh, po 2009-2013 ishe kulmi korupcionit, qofte dhe përsëri PS-ja në 2013-2017 pati korupcion, sepse e fliki Shepekeja e LSI-s, edhe Sali Berishën, edhe Edi Ramën, sepse e tillu krijua 20% e vete donde të pastër, thjesht dhe vetëm të mbushte gjepat e vetë, dhe përjedhoj për inerci tani, këta njerës janë mësuar për t'i njërë duartë dhe për të vjedhur e për t'na futur duartë në gjepan e shqiptarve. Unë nuk e egzagjiroj, por na 1993, edhe në vazhdim, merit gjithë kryetarët e bashkive, 260 kanë qenë, 260, më qo mua të marrë një grup juristësh nga më të pastrit në Shqipëri e më të aftit, po nuk i futat 260 në burg. Mirë. Ministra e tira me radhë, pse? S'kemi më ka. Kanë qenë në sistem të korruptuar dhe kanë marrë kërru ka hardhur puna që kanë dashur. Erdhë në fund. Avokat Beqiri, falendrej, logu, falendrej, burimi, të lutëm, një fjali, të lutëm, jam vojnë. Si esht, për të ledzoj ty në ekran, logu, dy pika, këllëpëja, lë pastaf spakun. Jemi dakor pa logu? Si mund këtë mund besin kësë spakun? Po mirë, po këtë nuk është fa i spakun, gjithë se si. Atërë unë them, i thejë politikanët që atërë... Se këtë e mi vidhëm diskutimin. Ta, reforma në veci, ka dështu... Reforma Amerikane, ka dështuar, ti me të thua. Do këtë e mi për sëri. Nuk ka dështuar, jo. Mirë, burimi falem dhe... Që shkua, po? Në fund dhe kësaj pjesë të studiolajt...